Nisëm në diasporën e të vazhdojmë për diasporën. Unë ftoj tani në skenë rapsodin Rahman Pagarushën, a i do të luaj me qiftedim, dhe do të vedojmë një të përmërë të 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 autori sa i këngë. Lëtë një shterë dhe mja dhave, o erinia ju në shqitare, të të në buti një shatë dhe tare, një u tretë me në gurbet, nuk e deshte në poru der, e me krojmë si Skënderbe, por t'ja qiti grada sultanit, po me shqipni me mbrojmë. Zemë gërë